Po ju përshëndes juve çka jeni me Hashimin. Allah hile ju me levizën, mos më shkruni. O, s'kam qef sytë me jau po. O, ju për mu s'jeni shqiptarë. As mos më shkruni, as mos më komentoni, as mos më ngani kongë për i zotë zotit, se s'ju du juve bre. Na keni shkatërru Kosovën. Se u qutë peshav, bini, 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 që bini? Që 4 vjetë, që që ka boni? E qitin zëz të bëthës Kosovën. A dini ju, çfarë hajnish bohen në energjetik, ku, no, në ja miliarda, jo miliona. Tash, gjanat është një muar në rrëtë somë, krejt se sa boni kafe në Prishtinë, një orë gjysa, dyja. Që kjo është Kurti? Kë ju qetë në dy gojtë. E për i zotë zotit, mos më komentoni, se s'du komentet juve, as nuk du mu ju po, as nuk ju konsideroj vllazni, po ju konsideroj sikur me kon shkije. Mos më shkruni vëlla, mos më ngoni kongët, s'keni nevojë. Njerëzit që janë laskuca, hojna, ja hon i dorën e popullit, ja hon, ja hon mishin, kapak, kapak. Po si duber kush do qoftë, ai, cilës do qoftë partiu nëse dubre. O vëlla me pas nuk e dubre. Pasha zotën nuk isha boshte, pasha zotën isha tut për zotit. Multimiliardere e mbo për jav qift, drejt nonën jav qift. Për në fyt jo meqin, për zoti i vraft. Hastret e këna prit këtë leji me ardhë, kë popull, me qëndru në vend vetë, me punu në vend vetë, me ndërtu vend e vetë, jo me ikë me dalë për jashtë. Ma zi së shkau ja kanë bo, ma zi së shkau. Për zot jo marrot. S'pa kam qare pa u nervozu, pasha zotën, s'ki qare.